Ashtu si para 50 vjetësh, në kuvendin e vitit 1972, albanologët e huaj erdhën në këtë fund nëntori në Tiranë nga të katër anët e globit, nga Amerika dhe Rusia, nga Britania e Madhe, Polonia e Rumania, nga Austria, Spanja, Franca, Gjermania e Italia dhe vendet fqinje. Kanë gjeneratë re studiusish të ditur që kanë lidhur jetën e tyre me gjuhën, historinë dhe qytetërimin shqiptar, dhe që ne u jemi mirënjohës për këtë dedikim të tyre. Kuvendi ndërkombëtar i albanologjisë, i mbajtur nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë dhe Akademia e Shkencave e Kosovës, ishte ngjarje më e rëndësishme që shënoi ky institucion në procesin reformues. Me vepra, studime e kërkime të thella, albanologët dëshmuan dedikimin e tyre ndaj gjuhës, historisë, identitetit dhe qytetërimit shqiptar. Albanologu francez Pierre Caban rikthehet pas 50 vjetësh në podiumin e një kuvendi të madh në Shqipëri me një tezë që qëndron denjësisht krahas tezave të një gjenerate të shquar arkeologësh shqiptar e të huaj. Zanafillën e qyteteve ilire ai e shtrin përtej qytetërimeve paralele helene dhe romake me një evolucion që zafill deri në shekullin e 4 para Krishtit. Ai përforcon tezën e ekzistencës së një shteti të vetëm ilir, të formuar nga komunitetet etnike dhe argumentoi se si ka evoluar ky shtet në Ilirinë Jugore. Je suis venu la première fois en 1971. Duke filluar memorinë e komuniteteve etnike në Lirinë Jugore në shekullin e 5 para Krishtit, dikush me të drejtë vënë në pikë pyetje ose jo formimin e një shteti të vetëm i lirë krahas mbretërive të vogla të shumta dhe shteteve lokale. Në këtë shekull Iliria Jugore ja doli të mblidhte ushtritë të shkëlqyera, duke shkaktuar disfata për Maqedonasit, si edhe për Molosët. Ekzistenca e këtyre ushtrive sugjeron se komunitetet të ndryshme u abesuan kontingjente të ushtarëve një prijësi, shpesh i zgjedhur nga mbretëritë e fisëve të ndryshme, desarët, taulantët, ardianët e tjerë. Kështu lidhjet ndërmjet komuniteteve lokale mbeten të forta, ku komunitetet etnike ruajtën marrëdhënie të ngushta në sferën e jetës ekonomike, si dhe përmbrojtjen e tyre kolektive nga shtetet fqinje. Me sa duket, ilirët e jugut konceptuan një modelim e një shteti original, i cili nuk ishte as i bashkuar si mbretëria e Maqedonisë dhe as një shtet federal si Epiri fqinj. Procesi i formimit të qyteteve antike në Ilirinë e Jugut dhe në Epir është një temë që ka vazhduar të ndiqet përmes gërmimeve arkeologjike, të cilat ndiqen hap pas hapi nga profesor Caban. Ai dha mesazhin e tij gjatë vizitës në sitin arkeologjik të Apollonisë. Për herë të parë kam ardhur në Apolloni në vitin 1971. Ishte vizita ime e parë në Shqipëri, shoqëruar nga Alex Buta dhe Skënder Anamali. Kisha lexuar shumë për aktivitetin e Leoroit në këtë vend të veçantë, një vend i bekuar me histori, kulturë që na tërhoqi të vinim këtu. Në 1992 kemi punuar krah për krah me kolegët shqiptar. Kemi botuar 4 vëllime të mbishkrimeve, ku ka të dhëna shumë interesante e që nuk gjenden gjekundi. E rëndësishme është Apollonia, pa egzagerime, e them se është një nga çelësat që zbulon sekretet e lashtësisë të gjithë kësaj zone. Apollonia është një vend shumë i pasur e që akoma nuk është zbuluar sa duhet nga arkeologët, dhe këtu ka shumë punë për të bërë për brezat e ardhshëm arkeologjik. Pierre Caban u largua nga Shqipëria i vlerësuar për kontributin e tij me dekoratën e lartë Gjergj Kastrioti Skënderbeu, akorduar nga Presidenti i Republikës. Rezultatet kërkimore të Caban nuk do të ishin shumë të distancuara nga teza e arkeologut shqiptar Neritan Ceka për rënjët e qytetërimit ilir.
Kërkimet në qytetet ilire përbëjnë një nga drejtimet kryesore të arkeologjisë shqiptare në 10-vjeçarët e fundit. Tu jemi në hyrin e agoras të sheshit kryesor të qytetit Bylis. Imagjinoni, mijëra njerëz vinin, kalonin nëpër këto porta dhe në krahun tonë të majtë fillon të stadiumi, pastaj kemi cisternën ku jemi përqendruar në gërmimet tona, në krahun e djathtë kemi pjesë të agoras e cila akoma nuk ka filluar të zbulohet. Në krahun tonë djathtë, ju shkojmë sektori B, kemi një ekspedit të Akademisë së Shkencave, pra këte kemi Institutin e Arkeologjisë, këte kemi Akademinë e Shkencave, me zbatimin e metodave jo invazive, pra jo ndërhyrëse, për zbulimin e monumenteve që janë në tokë dhe që nuk i shohim sot. Ekspedita e dytë që zhvillohet këtu e financuar nga Akademia e Shkencave. Pra jemi dy akademi motra. Shpresoj të jemi një ditë një e vetme. Dhe cili është qëllimi? Qëllimi i Akademisë së Shkencave zbatoj metodat moderne. Pra këto janë dy ekspedita shqiptare. Ky është i vetmi vend ku kemi vetëm kërkime shqiptare. Si shikoni ju këtë lidhje mes dy harqeve kohore të zhvillimit të dy konferencave albanologjike? Çfarë ka në thelbë se cila prej tyre? Diferenca është e madhe nga pikpamja e lirisë mendimit, e mundësive diskutimit, e përqafimit të shkollave të ndryshme historiografike, por ajo që na bashkon është përqendrimin në problemet aktuale të albanologjisë. Dhe Konferenca Albanologjike, duke mbledhur të gjithë shkencëtarët që punojnë në këtë drejtim, fokusohet edhe në atë që të gjejë në këtë proces bashkëpunimi global edhe identitetin shqiptar. Ju profesor keni bashkëpunuar natyrisht në të gjitha kohët edhe me albanologun e shquar Pierre Cabanes. Ai është këtu dhe ka qenë natyrisht edhe 72-shin, apo jo? Çfarë kujtoni ju në këtë bashkëpunim dhe çfarë rëndësie ka puna e tij për albanologjinë? Natyrisht do festonte me këtë rast 50 vjetorin e ardhjes parë, vjen për herë të parë 1971-shin, për t'u përkushtuar krejtësisht punën e tij, kërkimin në fushën e historisë të lashtë të Shqipërisë. Organizatori i shkëlqyer i katër kuvendeve mbi historinë e lashtë Shqipërisë dhe Tepirit, të zhvilluar në Clermont-Ferrand, ku ai krijoi një qendër studimeve Iliro e Pirote, e krimit të lidhjeve të forta të bashkëpunimit shqiptar-francez, cila u realizua me botimin edhe të mishkrive antike të Shqipërisë, ku bashkëpunëtor kam qenë unë dhe Faik Drini, po punën kryesore natyrisht e ka bërë profesor Cabanes, si specialist, po themi i nivelit ndërkombëtar, nga të vetmit që ka mbetur në këtë fushë, cila po rrallohet gjithmonë më shumë, dhe për rifillimin e kërkimeve arkeologjike në Apolloni, të nisura që në vitin 1925 nga Leon Rej, të ndërprerëra nga lufta e dytë botërore dhe të rifilluara në vitin 1991 në kohën më të vështirë për arkeologjinë shqiptare. Ishte, si thua, një frymarrje që u dha atëherë kërkimeve arkeologjike në Shqipëri. Është gjithmonë aktiv, gjithmonë i freskët, gjithmonë surprizues. Për kryetarin e Akademisë së Shkencave të Kosovës, Mehmet Krajin, shkenca e albanologjisë është një urlidhse e trashëgimisë mbarkombëtare. Përmi dy shekuj të albanologjisë janë shoqëruar me prurje i desh të lidhura ngushtë me dimensionin më vital të historisë kombit shqiptar, kështu që sot studimet albanologjike përbëjnë indin themelor të identitetit tonë, vlerat më të qëndrushme dhe arritjet tona më të mëdha në fushën e njohjes dhe të dijes. Studimet albanologjike janë hapësira ku shqiptarët konkurojnë në fushën e dijes dhe ja dalin të barazohen me popujt e tjerë, qoftë në kuadër të balkanistikës apo të studimeve indo-europiane. Profesorisha e shquar veneciane Lucia Nadin, prej gati 3 dekadash, është në kërkim të historisë mesjetare të arbëreshëve. Faleminderit shumë. Zbuluesja e statuteve të Shkodrës hedh për herë dritë mbi dokumenta dhe fakte të panjohura. Vepra e re
figura e Skënderbeut në jetën kulturore dhe artistike të Venedikut, ka finalizuar një punë të gjatë kërkimore që lidh historinë e Shqipërisë me atë të Venedikut. Në qendër ka figurën e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Vepra fitoi çmimin e dytë, Trenia e Albanologjisë, Meir Pedersen Jokli, dhënë nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë. Sul volto dell'Albania della costa in età tardo medievale. Përsa i përket historisë së vonë mesjetare të Shqipërisë dhe lidhjeve të saj me Republikën e Venedikut, rikthimi i statuteve të Shkodrës ka krijuar perspektiva të reja në aspektin e Shqipërisë bregdetare, brenda një sistemi adriatiko-joniano-mezdetar dhe rrjedhimisht edhe europian. Studimi i diasporës shqiptare mbi tokat e Serenissimas pas vdekjes së Skënderbeut, transferimi i Shkodrës pas dy rrethimesh historike dhe humbja e Durrësit ka hapur skenar të gjerë, duke treguar tipare të ndryshme nga diaspora në jug të Italisë. Hulumtimi është i hapur në arkivat të diocezave të ndryshme për të kuptuar kriteret sigurisht jo rastësore të shpërndarjes së emigrantëve fetar që shpesh porositnin vepra arti. Dy ikonat e Skënderbeut dhe Shkodrës u bën pjesë e miteve vetë kremtuese të Venedikut. Shfaqja e tyre pa shembull në dram letërsi dhe art ka dëshmuar gjallërinë e tyre gjatë shekujve gjithmonë të ripërtërir gjatë zhvillimit të historisë së Republikës dhe përtej. Të gjitha këto theksojnë nevojën për hulumtim të mëtejshëm. Ndërsa albanologët europianë ju referohen fakteve dhe arkivave për trashëgimin iliro-arbërore shqiptare, tezat e disave prej studiuesve serb ngrihen për fat të keq mbi perspektiva të përkatësisë së tyre nacionaliste, dhe do të kishte shumë eklips në këtë çështje, sikur mes tyre të mos spikaste zëri i shkencës, ai që flet ndryshe shpikërisht studiuesi i shquar serb Milan Budimir. Ndër studiuesit jugoslav ka pasur varietete pikpamesh dhe interpretimesh sa i përket çështjes së preardhës së gjuhës shqipe e në ato breze. Milan Budimir, një studius i shquar serb i gjuhëve klasike, antifashisti deklaruar, sillte një vështrim tjetër, më parë të një filologu me formim komparatist. Konceptimi i tij lidhej me idenë e pelasgishtes, i thoshte ai. Do të rikujtojmë një studim të tij krejt të vonë. Sipas tij, popujt e lartë balkanik, Ilir, Trakas, Dardan, Makedon e Liburn, përbën një grup të veçantë. Venetët, që përmenden bashkë me Ilirët, më shpesh dalin në lidhje me slavët, ndaj duan lënë veçë. Ilirët e lashtë duhet të përcaktohen sa i përket shtrirjes, sepse për një kohë në gjuhësi sundonte lëvizja e pan-ilirizmit. Ka dhe një ilirizm më modest, i njohur përmes Iliri proprie dikti, në jug të Grykës së Kotorit, drejt bregdetit e Pirot. Por kjo nga ana tjetër është hapësir, mendonte ai, tepër e ngushtë. Budimir i shtronte pyetjen: a janë shqiptarët pasardhës të Ilirëve apo të ndonjë populli tjetër? Me që hapësira e ngushtë e Ilirëve proprie dikti përputhet me hapësirën e shqiptarëve toske geg, mendohet se ata janë pasardhës të drejtë për drejtë të Ilirëve, sepse nuk e kanë ndryshuar vendbanimin, thoshte ai. Shkenca një zhvillime fantastike për të dëshmuar rënjët tona iliro-arbërore shqiptare. Ndaj një nga risit e kuvendit të studimeve albanologjike, ka qenë prania për herë të parë në historinë e tij e studiuesve të shkencave të natyrës që dhan kontributin e tyre. Akademik Nazim Gruda, akademik Gen Sulçibe, profesor Andrea Pieroni, profesor David Petener, akademik Ilia Mikerezi, e të tjerë mund ta pasurojnë trashëgiminë e shqiptarëve me vështrime në disiplinat e gjenetikës dhe etnobotanikës. Pikërisht, akademik Ilia Mikerezi flet se si mund të zbulohet shkencërisht lidhja gjenetike mes popullatave shqiptare. Si ka mundësi që një shkencëtar ndodhet në një konferencë albanologjike dhe shkencëtari jeni ju që do të sillni tezën tuaj, por që pas ka lidhje me albanologjinë? Çfarë rëndësie ka teza juaj në këtë konferencë? E para cila është dhe rëndësia e saj? Atëherë, deri më sot shkencave albanologjike ju ka munguar një nga shtyllat kryesore, që është historia gjenetike e popullatës shqiptare. Natyrisht studimet e tilla janë bërë janë të pakta,
por këto studime duhen bërë më të thelluara. Kështu që ne sot do të paraqesim një pjesë të këtyre studimeve, edhe pse janë të pakta, por që janë një nga shtyllat kryesore të trashëgimisë, asaj që deri më sot është shëtuar vetëm trashëgimi kulturore, por trashëgimia gjenetike është kryesorja. Pra, ne shtrojmë pyetje të shumta, pra cila është struktura gjenetike e popullatës shqiptare, cilat janë lidhjet gjenetike midis nën popullatave shqiptare, cilat janë lidhjet gjenetike midis popullatave shqiptare dhe atyre të tjera europiane, dhe ajo që është më rëndësishme dhe që kërkon kohë për të studiuar, lidhjet gjenetike midis popullatave ilire dhe atyre të sotme shqiptare. Një gjë që është vërtet fort e rëndësishme, lidhjet gjenetike midis, që janë të padiskutueshme, midis popullatave arbëreshe dhe popullatave të tyre origjinës, janë popullatat shqiptare, duke vërtetuar atë që e ka treguar historia, e ka treguar të dhënat e tjera kulturore, por që provohet në mënyrë të padiskutueshme gjenetikisht për lidhjet e ngushta ende të ruajtura midis popullatave shqiptare dhe atyre arbëreshe të Italisë së Jugut dhe Sicilisë. Ka ndodhur që nëpërmjet studimeve tuaja të jetë faktuar që popullata ish shqiptare apo shqiptare janë integruar dhe është fshehur identiteti tyre prej historisë, kohës, arrimit? Të paktën me ato pak studime që kemi bërë, është rasti i popullatës të arbëreshve. Pra ne dalojmë dy grupe, grupi arbëreshve të Italisë së Jugut dhe atyre të Sicilisë. Pra pjesa e arbëreshës të Sicilisë në një farë mase ka patur një farë asimilimi, po gjithsesi lidhjet janë ruetur, lidhjet gjenetike janë ruetur dhe kjo dëshmohet nga gjenetika. Duhet shtohet një gjë shumë të rëndësishme me ristrukturimet e fundit të Akademisë së Shkencave. Kemi gjetur vërtet një mbështetje të fort nga Akademia e Shkencave, nga kryesia, jo vetëm mbështetje morale, por një mbështetje të plot, qoftë edhe financiare, e cila është konkretizuar fillimisht me ngritjen e njësisë të gjenetikës dhe bioteknologjisë, dhe tashmë jemi në proces të ngritjes së qendrës së kërkimit të gjenetike dhe të bioteknologjisë, e cila studimet të tila do t'i qoj mëtej dhe që shoqërohet me ngritjen e laboratorëve përkatës. Pra, çfarë do të jetë shkenca, duket që i shërben një kombi vlerave ti dhe identitetit ti. Jemi kurioz, çfarë e identifikon gjenetikën shqiptare? Ne synojmë të studiojmë gjenomën e plot të shqiptarve dhe natyrisht, ashtu si dhe për popullatet e tjera, të mundemi të identifikojmë ato që janë karakteristike të popullatës shqiptare, madje duke vazhduar edhe më tej në një nga hipotezat tona që sot studiohet natyrisht edhe në botë, nëse kufit gjenetik midis popullatave shqiptare përputhen me ato gjuhësor. Duke e bashkuar këtë me hipotezën që sot studiohet në botë, ku kufit gjenetik janë mjaft, ose prirja e kufive gjenetik është mjaft e parafort me atë të kufive gjysor. Kjo është një nga hipotezat, ka dhe shumë gjëra të tjera të cilat mbeten për të studiuar. Studiuesi spanjoll José Manuel Floristan mund të quhet me plot gojën një nga zbuluesit e historisë së arbëreshëve të Spanjës. Në kuvendin e albanologjisë, ai prezantoi historinë e arkivave të jetës politike e shoqërore të arbëreshëve të 1600-s dhe marrëdhëniet me mbretin e Spanjës Filipi i III. Interesant është gjetja e dokumentave tuaja për Shqipërinë pikërisht në Spanjë. Është natyrshme të gjenden nga Lucia Nadin në Venecia, por ju shkuat shumë më përtej se ajo me gjetjen e ngulimimeve arbëreshe në Spanjë, dhe sidomos nga zonat e jugut të Himarës dhe të Vunojit. Na tregoni si rat në gjurmët e këtyre kërkimeve. Që soy de formación helenista,
Unë që jam marrë kryesisht në kulturën helenistike, i vura re për herë të parë këto dokumente në arkivën e San Marco, dhe aty ndesha me të gjithë dokumentacionin që ka të bëjë me shqiptarët e Imarës, të Napolit dhe të Sicilisë. Kështu fillova që t'i mbledh lidhur me tematikën që kishin. Pastaj u zbuluan të dhëna mbi stratiotët me origjinë shqiptare që kishin marrëdhënie me mbretërinë e Napolit. Ju keni përcaktuar që ka qenë një qytet i madh që zakonisht nga studiosit rreth rrotull kanë mbetur me pikë pyetje dhe ju e faktoni atë me dokumenta njerëz ngjarje historike. Sí, bueno, los documentos hacían relación a la región de Himara en general. Unë kam parë në ato arkiva një dokumentacion të madh që i përket Himarës. Dokumentet e mbardhjen Himarë në plan të përgjithshëm me trevat afër saj, punojnë dhe me gjë, dhe që lidhet me jetën, historinë dhe gjithë njerëzit në rrethinat e saj. Himara ishte në vim bregdetare shumë pranë mbretërisë së Napolit dhe mbretëria e Spanjës e mbështet alternativën shqiptare dhe të Napolit sepse ishte kundër pushtimit osman. Lidhjet e mbretërisë së Spanjës me arboreshët kanë qenë që në kohën e Skënderbeut. Desde época de Skanderberg. Dhe ishin të privilegjuar nga Spanja. Si, si, evidentemente fueron, si, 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 si. Por meritat e tij, José Manuel Floristan u pranua antarënderi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Antarënderi u pranuan edhe Leonardo Maria Savo, Brian Josef dhe albanologu i shquar Sir Noel Malcolm, i cili duke gjurmuar historinë e vërtetë të shqiptarëve, ka mësuar edhe gjuhën shqipe. Besoj se për një historian është vlerësimi i veprimit tim më i lartë. Jo vetëm çmimi për librat time, por edhe se jam pranuar si antar i akademisë. Është shumë emocionant. Jeni një nga studiuesit që ju referohen shumë studiuesit tanë. Jeni një emër që i bashkangjiteni albanologjisë shqiptare. Si kanë nisur njohjet tuaja me Shqipërinë? Kan nisur në fillim sepse kam studiuar vendet të tjera në Balkan, Bosnë, Rumuni e të tjera, dhe mungove qelësin e Balkanit, do me thënë vendet shqiptare. Gjatë luftës e Bosnës kam shkuar një libër për historinë e Bosnës, dhe pastaj, me njëherë, kam vendosur për të shkruar një libër për historinë e Kosovës, sepse mendova se do të kemi luftë në Kosovë, ishte rëndësishme se kemi një histori jo propagandist për Kosovë. Dhe historia e Kosovës dhe historia e Shqipërisë janë aq të ndërlikuar natyrisht. Interesohme edhe për historinë e Shqipërisë, edhe në kohën e fundit kam shkuar për shembull për Ali Pashën. Shumë interesant, kam gjetur shumë material në arkivet britanike edhe në Francë. Interesohem për gjithë lloj histori e shqiptarëve, po. Po dhe për librin tuaj sa u është dashur të punoni? Shumë shkurt, na flisni një emocion për librin, punën me këta, që librin që fituat. Libri Agente Perandorake është një libër, për mua ishte, si mund të them, një libër papritur, kur ka filluar, kisha qëllim për të shkruar vetëm një artikull të shkurtër, dhe kam grumbulluar informacion, dokumente, eventualisht kisha një mas informacion për dy familje shqiptarë që kanë luajtur çdo lloj rol ndërkombëtar midis perëndimit dhe perandorisë osmane. Dhe për mua ishte ishte emocionant sepse shumica e njerëzve në historinë e familjes kanë qenë plotësisht të panjohur, duhe shkuar në arkivet me hulumtimet për të gjetur çdo hollësi për jetën e njeriut. Edhe eventualisht e kam bërë për 6-7 njerëz pa njohur, por shpresoj se tani janë
mjaft të njohur. Periudha e mesjetës ishte ndër zërat kryesor të kuvendit ndërkombëtar të studimeve albanologjike, krahas antikitetit ilir dhe gjuhës shqipe. Kjo periudhë plotëson më së miri mozaikun me prurjet e reja nga Peter Schreiner, për atë që ai e quan thesari shqiptar, një dorëshkrim i shekullit të 12 që mban gjurmët e kodikut numër 93 të Korçës, Hose Florisan, për shfrytëzimin e një dokumentacioni të panjohur më parë. Akademiku shqiptar Pëllum Xhufi, që me profesorisht Nadinin, plotësoi në mozaikun e historisë së Arbrit në periudhën e ndritur Skënderbeane. Aleksandr Novik, që ka zbuluar alfabetin e Shqipes në arbreshët e Ukrainës. Të gjitha zbulimet e kësaj periudhe vijojnë me antikitetin e vonë. Është zbuluar në arkiva se ishte pikërisht vendimi i një princi arbër në vitin 1208 që kërkoi që të bashkohej populli i tij me papatin. Dokumenti u vendos në logon e kuvendit ndërkombëtar të albanologjisë që mblodhi në Tiranë tezat shkencore të 180 studiuesve dhe akademikëve nga vendi dhe bota.